Në ndeshën e fundit të dritës fitoren 3-1 për Ball Hapit. Duel ku shkëlqeu Albert Dabiçaj mes fushorin nga Deçani, i cili shënoi hat-trick dhe u zgjall ylli i javës në Super League. Dhe starton këtu ky derbi i futbollit kosovar. Ja, mirë pasimi ti mundësia tani Ismail Geci vjen ky arkin drejt zonës goditja. Nuk ka gol nga Sunday. Sigurisht një ekskluzivitet tjetër i art motion, goditja nga distanca, çfarë pritje. Topi vjedhur nga drita, Besni Krasniqi, çfarë mundësi është kjo, Dabiçaj, Ajzeraj mundësia, 1-0 drita, minuta 22 e pallavaçimit, Almir Ajzeraj. E pa përgatitur mbrojtja Ballkanit dhe drita shënon golin e parë të këtij pallavaçimi. Pasimi i gjatë para, çfarë mundësi është kjo, rasti për dritën, sa mirë, sa mirë kjo goditje. 2-0, mirë po ka pozitja shloje. Për momentin nuk vlen ky gol. Kastriot Selmani, bukur pasimi ti mundësia tani për dritën shfar, rasti i artë për të shënuar gol, por shpëtimtar, hero në këto momente, Enea Kolici, edhe pse tjetër offside kemi. Ajzeraj, provon të driploj, nuk ja ka dal, Manaj tani bukur, Manaj mundësia për dritën shfar, pritje Enea Kolici, tjetër temtim më pas nga Besni Krasniqi. Po nuk vjen goli, 0-1 mbetët. Topi që shkon në shtyllën e dytë ku ndodhet Astrid Taçi, tjetër krosim drejt zonës, shojmë tani! 1-1 para zonës gjithçka. Sunday Atetungji arrin të realizoj. Skuadra e Ballkanit kapitalizon dominimin e minutave të fundit dhe shëndron në gol këtë mundësi. Erru këtë e cish duhet kujto per rompem Ballkani, tani që njësët shpejt para, Tolaj. Avanson plejar, Tolaj goditja. Ja shportos. Manaj, provon të arkoj drejt zonës, shfar mundësie. 2-1 drita, arrin të shënoj plerim Krasniqi. Njëri prej sulmuesve asiston, tjetri shënon. Dhe ka festek skuadra nga Gjiljani. 2-1 është rezultati tani. Nuk premtoj shumë kjo situat, por e arrin maksimumin. Manaj Krasniqi, fenomen. Tjetër mundësi për dritën, vjen arkimi drejt zonës. Ajzeraj, mirë lëvizja ti edhe pasimi broja me temtimin. Ja shportës, duan të dëgjojnë edhe rezultatin e ndeshës tjetër. Besni Krasniqi me arkimin dhe çfarë pritje Kolicit, por aty ndodhët Arb Manaj. Arrin revanshin e ti për balë skuadrës që nuk i besoj. E 3-1 drita, Zekiria Ramadani ka krijuar një super skuadrë intelektualët, që motiko nuk kanë qenë skuadrë më e frikshme. 3-1 rezultati, e vështirë se nga këtu do të ketë kësim brapa. Në pasim tani për veton Tusha, një dyshim pozicionit ti, por shkon para Tusha. Tusha goditja, 4-1. Gjithse si offside nuk do të flenë në ky shënim. Dy golja në offside i ka shënuar skuadra e dritës sot. Milimetrik mund të theme. Almir Kryeziu, bukur pasimi ti, Giovanni Ribeiro, provon të dërgoj drejt zonë, Sunday, Sunday mundësia, shtyll, nuk ka gol për Sunday Atetungjin, çfarë pjesë e dytë fenomenale ka gjenë kjo, korner tani, Kryeziu, vjen krosimi, goditja, 3-2, nuk kanë fund surprizat, kjo ndeshje, do tjetë edhe motutje e luftuar. Edhe 3 minuta janë në loj, 3-2 rezultati. Çfarë drame.
padyshim një prej dueleve më të bukura të këtij sezoni, sidomos kjo pjesë e dytë. Dhe përfundon gjithçka, derbi i madh i Kosovës nuk zgjonien pas 752 ditëve pa humbje në shtëpi. Drita Zekiria Ramadanit i jep goditjen më të rëndë Ballkanit.